për parim Rama dështoj. Pika që kryetari i Prishtinës deshit a fus me çdo kusht, pa pëlqimin e opozitës, në renditje të punimeve të së premtës të kuvendit të Prishtinës, ajo për koeficientet të ndërtimit në lagjën Kalabria, u largua. Rama po do që me draft planin në zhvillimit komunal për këtë lagje, të cilin e ka mbajtur të fshet për opozitën dhe qytetarët, ta zyrtarizoj projektin e ti që vlerësimi pronave këtu të bëhet me koeficient të ndryshum. Si pas kryetarit, pronat publike, ku bon pjesë dhe parcela të stacioni i autobusve, të vlerësohet me koeficientin 7 nga 1.8 sa ka qenë më herët, ndërsa parcela tjera në këtë lagje të mbesin në 1.8. A nëse kjo pikë nuk u fut në rendite për të u fol me shumë zhurmë madje. Drejtori urbanizmit Arber Sadiku tha se tokat komunale duhet të vlerësohen maksimalisht, ndërsa shefi i tij tregoi pse pronat publike i do me koeficientin 7. E kemi po në tokën e komunës, pse kemi po? Pse kryqytetit i vyn unoza kryqytetit që qeveria nuk e financon. Unoza kryqytetit. E me atë na e financojmë unozën e kryqytetit. Opozita u tregua ashpër me Ramën, të cilin e akuzuan se dështoi ta realizoj premtimin e tij për ta sjellë planin rregullativ, as në këtë mbledhje me zvaritje prej 2 vjetë të gjysmë. Nuk na keni pruas dia sot. Çka dim na çka gatë? Po fol prona publike koeficienti 7 në hava, ku janë ato? A më ti shohim? Është pa falshme kjo. Nuk shpin kërkon kjo. Kryet kam jetë edhe një vjetë të gjysë, bënë një punë, me të majtë menë për diçka, për ndryshe kime u majtë menë kështu që shi, kryetari majtë dështumë që ka pasë Prishtina në erë. Rama u bëhor për koeficientët dhe mos transparencën lidur me ta edhe nga PDK. Me na u premtu neve se plani i koeficientit 2.4 është shumë i lartë dhe nuk e nxen lagja. Dhe neve dje në Komitetin për Politikë dhe Financa mu prezentu koeficienti 7 që janë bi 34 e përpjet në atë zonë. Qysh më në mi arsytu qytetarëve sërë që i kanë lojnë me koeficient 1.8, ja kanë një koeficienta 2.4, e kanë pru sot propozim me idejnë e koeficientit 7. Kryetari nuk e kurseu as asamblisti AKR-s Gëzim Mehmeti që prerarz i dha një ultimatum. Publikoje kryetar, sërë, deri në 12, nëse e keni, nëse se keni, mos luni me neve. Pas toneve të ashpra debati, radhëm për t'i thënë Ramës se ka mashtruar me planin për Kalabrin, e patën edhe disa banorë të kësaj lagje që u futën në kuvend. Nëse dhët me pasën për unë publike, një koeficient ka shlartë, është një pjesë e madhe e Kalabris që ke lau me 1.5, e me 1.0, me banim individual. A është e gjelbrim. Ata banorë nuk kanë drejt me përdor pronën e tyre, me shfrytzu pronën e tyre. Përfaqësuesi i Mshirit njoftoi se një ditë para seancës së premtës është arrestuar aktivisti i lagjës së tyre, i cili në mbledhjen e kaluar kishte kërcënuar se do ta kallin komunën nëse plani rregullativ, të cilin po e mban të fshehtë Rama, nuk vjen në kuvend me 24 maj. Bastri Tërnova i ka citu fjalët e kryetarit për parim Rama. Kryetar, kena pyet në hollin e kuvendit në seancën e kaluame. Çka nëse nuk e fut në rend ditës me 24 maj? Ke thonë kina me koll. Ti ke thonë kina me koll. Plani për Kalabrin ishte shfuqizuar me ardhjën e përparim Rambës në pushtet, për kundër premtimeve se do t'a sill një të ri, a i ka dështuar t'a bëj këtë, edhe pas 2 vjetë e gjysmë në kryet të komunës.